me tjera pasi kreve partijës demokratike Luzim Basha në të cina reporterit Kshilit Europos thotë se ka prezentuar në OKB rezoludon që pritë të miratohet për konfiskimin e aseteve ruse dhe vendosin e tyre në funksion të ndërtimit të Ukrajinës. Si pas bashës, pati një mbështetje unanime të përfajsuesve të vendeve ale të Ukrajinës në daj rezolutës dhe faktisë e Rusia duhet pagoj, paguaj për dëmet e shkaktuar atje.